Edhe pas vendimit të qeverisë që ndalon furgonat të marrin pasagjerë në kthim, sërish mjetet 8+1 vijojnë që të punojnë lirisht. Këtë e konstatuan në stacionin motorë të autobusëve të Durrësit, në dalje të zogut Uzi. Madje në disa prej tyre, shihet qartë që nuk kishin të licencuar pasi targa nuk kishte ngjyrën e verdhë. Por çfarë para pëlqejnë më shumë pasagjerët dhe pse furgonat kanë qenë kaq të suksesshëm në Shqipëri? Përgjigjja vetëm e bindse qëndron te shpejtësia e tyre. Është zgjedhja e kohës, ajo e cila bën diferencën. Autobusi vonohet pak më shumë. Furgoni ishte një zgjidhje më e shkurtër, por jo dhe aq e sigurt. Për efekt kohe, furgoni është kostoja oportune e autobusit, do me thënë. Me furgon shkon më shpejt, zgjidh punë më shpejt, nuk duhet të presësh. Ne preferim autobusin edhe kam marrë si çështje, sepse është më ai duket më arsyeshëm qofsh nga ana ekonomike nga të gjitha. Që nga ora 6 e paraditës dhe deri në 19:30, autobuzët e linjës Tiranë-Durrës nisen çdo gjysmëore. Halil Milla është shoferi një prej autobusëve të kësaj linje. Ai thotë se siguria me këtë lloj mjeti është maksimale, pasi edhe nëse të dojë shoferi të t'i kalojë shpejtësinë, ai gjurmohet me anë të topografit. Unë e bëj edhe më shpejt, po un kam një kilometrazh të kufizuar që nuk te kaloj dot. Për shumë në autostratë, nuk e të galo 80 km në orë, si të galo do të më shumë. Autobusin zjerdej 100 dhe 120. Kjo është një tregus shpejtësie. Në çdo moment për shumë policia mua këtë më kërkan, kur më ndalon. Qo pëse unë e kam të i kalu, në me në shpejtësis, unë dënohet. Si kur dhe polici mu mësë më kapi me shpejtësi, për shumë, e mjaftë në fund të rrugës më thotë mjep takografin. Për të parë diferencën e kohës mes një autobusi dhe një furgoni, ne vendosëm të ndjekim një autobus të linjës Tiranë-Durrës. Ora është 9:12 fiks. Autobusi që kemi përzgjedhur të vëzhgojmë tani do niset. Do ta shohim se përsa do ta përshkoj rrugën nga Tirana deri në Durrës. Për gjatë rrugës autobusi është duke mbajtur një shpejtësi konstante dhe po respekton tabelat e shpejtësisë. Tabela e qarkullimit rrugor tregon që asnjë automjet nuk duhet të kalojë shpejtësinë 90 km në orë. Le të shohim se me çfarë shpejtësie po udhëton autobusi. Nëse me furgon koha mesatare për të arritur në Durrës është 30 minuta, me autobus ajo është 45. Diferenca 15 minutëshe ka qenë shkak edhe i qindra aksidenteve që mjetet 8+1 kanë bërë në superstradën Tiranë-Durrës. Kemi mbërritur në Durrës, ora shënon 12:45, pra udhëtimi nga Tirana deri në qytetin e Durrësit. Me autobus ka zgjatur vetëm 45 minuta dhe kjo rrugë është bërë me 30 lesa, të cilat kanë ndodhur të gjitha në xhepa rrugësh. Kjo është rruga që bën një autobus, i cili përveç sigurisë ka përparësi edhe çmimin. Bileta për të shkuar në Durrës me furgon kushton 150 lekë, ndërsa me transportin me autobus është 130 lekë.